Këngëtarja Xhensila Myrtezaj dhe aktori Bes Kallaku janë një nga çiftet më të njohura në showbizin shqiptar dhe më të komentuarit. Prej disa ditësh, rrjeti po zihen sërish pas lajmit se Besi dhe Xhensila i kanë dhënë fund martesës së tyre. Edhe pse prej çiftit nuk kemi asnjë deklarat, lajmi për ndarjen e tyre vazhdon të qarkulloj kudo. Gjatë një interviste të zhvilluar së fundmi, avokatja Nexhi Beqiri ka folur lidhur me çiftin ku ka deklaruar se ata janë në hetim pasurie dhe se po luajnë me divorcin për të shpëtuar gjysmën e pasurisë. Çiftet që ndonjëherë nuk e kanë një pasuri të vërtetuar, natyrisht për një kontroll që mund të vijë për arsye të ndryshme hetimi, të cilat i dinë ata që hetojnë, bëjnë një zgjidhje martese në mënyrë që çfarë mund të shpëtojnë nga kjo pasuri, ka deklaruar avokatja Nexhi Beqiri. Çifti ishin në një lidhje prej vitesh, por në vitin 2017 vendosën të kurorzonin me martesë dashurinë e tyre gjatë një ceremonie VIP. Kujtojmë se çifti janë prindër të një vajze dhe së fundmi janë shtuar me një djalë.